Ishte një nga bashkëluftëtarët më të ngushtë dhe besnik të kryekomandantit Adem Jashari, pjesëtar i celulave të para të ushtrisë çlirimtare të Kosovës në Prekaz të Drenicës. Ai nuk ishte thjesht një ushtar, por një nga shtyllat e organizimit të hershëm ilegal në Drenicë, që nga fillimi i viteve të 90-ta, Sahit Jashari i u bashkua bërthamës së parë ilegale të armatosur në Prekaz në udhëheqjen e Adem dhe Hamës Jasharit. Ai mori pjesë në organizimin e logjistikës, sigurimin e armatimit dhe rritjen e celulave guerile që më vonë u shndrrua në Ushtrinë Çlirimtare të Kosovës. Sahit Jashari mori pjesë drejt për drejt në përleshjet e para ballore kundër forcave policore serbe, si sulmi në Radishev të vitit 1997, që vlerësohet si grusht i rëndësishëm për ta kthyer Drenicën në zonë të ndaluar për aparatin shtypës të Serbisë. Sahit Jashari u mbijetoi rrethimeve dhe ofenzivave të hershme në Prekaz, duke vazhduar luftën çlirimtare me uniformën e UÇK-s deri në kapitullimin e plotë të Serbisë dhe hyrjen e KFOR-it në